Ashin dhe këtë landë i zotë e dhe lemë. Ropë në mua këpër. Këtë landë u në dhe lemë. Në në kote, sa këmë i maka. Isa i bëj maka, i këmë mokë i këkit na. Aho ka, urambi landë. Bu i bëj maka. Landë. O kënja, o kënja. A wajrë e sotë të maka mokësim. Ja, ja, ja. Sike bala na, pasama pasuk i maka. Ni ka mako kwa? Ayan. Dito. Buka na kote.